Unë betejën e kam me Edi Rama, sepse unë mendoj që Edi Rama prej 10 vitesh ka arritur që përveç se ka krijuar një të majt pa ngjyrë, pa boj, pa doktrin, pa ide, pa ideale. Edi Rama ka klikëzuar të majtën në atë farë derexheje, sa që Shqipëria nuk do të ketë më shansin që nesër të ketë një opozitë të shëndetshme kur ai të humbas zgjedhjet. Dhe ky nuk është as pak lajmi mirë. Pra nuk është lajmi keq fakti që Rama po vazhdon gjatë në pushtet. Ajo që është dhe më e keqe dhe më ulëritse dhe më alarmante për qytetarët shqiptare është që kjo mënyrë si Rama po qeveris Shqipërinë, po kontrollon PS-n dhe po krijon mekanizma kontrolli të çdo qelizë të shoqërisë shqiptare, do të na japin nesër një opozit autokratike po aq të rrezikshme sa qeverisja autokratike. Vendet nuk dështojnë kur kanë qeveri të këqija. Vendet dështojnë kur kanë opozita më të këqija se qeveria, ose po aq të këqija sa qeveria. Dhe ky është gongu i vërtet për cilin unë dua të tërheq vëmendjen e shqiptarëve. O burrat, punojmë të gjithë bashku për të ndërtuar një opozitë si model sot që të ndihmojmë opozitën nesër. E djatha, populli opozitar do t'i fitojë zgjedhjet. Pa diskutim që po. Dhe ne do të kujdesemi që e djatha dhe populli opozitar të fitojnë zgjedhjet për ballë të majtës dhe për ballë Edi Ramës. Por e jani të lëmë një gjurmë historike dhe të tregojmë që ne dim të bëjmë opozit humane, me fytyrë njerëzore, opozit vlerore, parimore, opozit njerëzish të lirë, opozit njerëzish të cilët lejojnë lirin të ndërtojë më të mirën, lejojnë lirin që t'jap drit tek më i miri në përmjet konkurencës. Të ndërtojmë një opozit meritokratike, sepse kështu jo vetëm do ringjallim shpresën, por do ringjallim dhe aspiratat, sepse çdo njëri prej nesh e çdo shqiptar aty tej do e kuptojnë që nëse ne do t'u japim një opozit të tillë, kush ka një ide do t'jetë i mbështetur, kush ka një ide do t'jetë i arrirë, kush ka një merit do t'jetë i mbështetur, kush ka një merit do t'jetë i arrirë, kush ka një talent do t'jetë i mbështetur, kush ka një talent do t'jetë i arrirë, kush ka një imagjinat do t'jetë i mbështetur, kush ka një imagjinat do t'jetë i arrirë. Këtë duhet bëjë opozita. Opozita do të krijojë një realitet ku secili e ndjen se ka zënë kapitull, ka zënë proces, ka zënë vendimarrje. Opozita e vërtetë është ajo e cila u thot njerëzve: "Hej, kush është më i zoti? Le të vit udhëheq." Nuk ka shanse që një opozitë të ecë përpara duke thënë njerëzve: "U bën e ti." Nuk ka shanse që një opozitë të ecë përpara duke krijuar gardhe antinjerëzore, duke u thënë njerëzve të lirë: "E kush je ti të japësh mend, profesor, doktor, Sali Ram Berishës? E kush je ti? U bone ti me dëgju ty, profesor Sali Berisha, legenda. U bone ti." Qa në këto gardhe më? Pa se shikoni më që sot Shqipëria vuan pikërisht nga gardhëzimi dhe nga ndërtimet paleje, nga toka e dzanun, dhe nga kjo logika për zërë e tjetëri, mbytë e tjetëri, rrethoj e tjetëri, mos e lejo të bëjë e tjetëri. Si do ecim për parën? Dhe vajmari politik shqiptar, lëvizje e re, dhe krijoi këtë model, sa do të vogël, sa do të vogël, por askush nuk mund të thotë nesër që nuk ka alternativë. Askush nuk mund të thotë nesër që s'dim këtë votojmë, nuk dim këtë zgjedhim. Askush nuk mund të thotë nesër që po askush nuk foli. Ja ku jemi dhe po flasim, ja ku jemi dhe po dëshmojmë, ja ku jemi dhe po shpalosemi, ja ku jemi dhe po rezistojmë, ja ku jemi.
dhe po premtojmë se jemi këm kryq, e nuk ulim kokën, e nuk ulim sytë, do shojmë çdo këmbë në sy, do shojmë të shkuar në sy, do shkojmë të dashme në sy, do shojmë të nesërme në sy. Kjo është lëvizjera.